Dua të bëj një thirrje të gjitha grave dhe vajzave, të gjitha zonjave që ende nuk kanë pasur mundësi të votojnë, që t'u drejtohen qendrave tyre të votimit. Sikur më parë, këto zgjedhje mbajnë shenjën e grave shqiptare. Sot, për herë të parë, votohet për Këshilla Bashkiak, ku 50% e kandidatëve do të jenë gra dhe vajza. Sot, më shumë gra e vajza se kur kandidojnë për kryetaret bashkive anë mbanë Shqipërisë. Sot, si kur më parë, po konkurohet me programe që në fokus të tyre kanë problemet e grave të nënave të krye familjareve, të grave si përmarse dhe të vajzave të reja. Këto zgjedhje prekin drejt për drejt jetën e secilës prej nesh. Nga vota jonë do të varet cilësia jetesës në çdo qytet, në çdo fshat, në çdo lagje e komunitet. Nga vota jonë do të varet sa hapësira gjelbra do të ketë, si do të jenë kopshtet, çerdhet dhe shkollat e fëmijëve tanë, çfarë mundësish do të kemi ne, familjet e fëmijët tanë, për një jetë më të mirë. Pavarësisht se për kë votoni, gratë dhe vajza duhet votojnë për mundësinë që u jepet për të qenë të përfaqësuara. Pavarësisht se për kë votojmë, ne, gratë dhe vajzat, duhet të tregojmë se jemi vendimmarrëse dhe nëpërmjet votës tonë të fuqizojmë të gjitha ato gra e vajza që do të jenë përfaqësuesit tanë, përfaqësueset tona në këshillat e ardhshëm bashkiak. Prandaj, ju ftoj të votoni sa më shumë dhe në mënyrë sa më masive. E rëndësishme është mosrimi indiferente në këto zgjedhje që sikur më parë do të varen nga ne, gratë shqiptare.